Att det inte bara är nej här, kunde jag ta. Kthano ju me karm Prishtinon, po kthena me bicikl të kryetarit. Për mu është hera e parë që erdha dhe që më fascinu. Fillimisht kesh te komuna, edhe komuna për mu, prej qëtyne që ai kom vizitu në për Kosovë, me e mira në Kosovë, ke deri qëtash. Po dhe Prizreni është qyteti me e mirë në Kosovë, e për vetës për fulli se në kom takon. Pajtona dhe s'pajtona, deri qëto, amo komunën e patët një menuma që është qëndër trektore. Ça shto më dog. Jo se indikacion e ketë se nuk bëhat biznes atë, po kryen punë për dobi qytetarë. Po, po, këto ka ka perfekt. Po këta e kime regullu, ta është pak shumë është lulle me shtë. Po, këto kur ki nevoj mund që të cukre, thara, mas takime. Ose për para. A po të bjenë shumë takime me posë kërëtarë, se sa folja me zyrtarin për media, ta vazhdimisht. Në varsisht, në ditë ka ma shumë, në ditë ma pak, po kërkesa ka shumë, po së mëjmë i pranu këtë kërkesa që ne duhet në ditë edhe me marrë dhe me stafin, me punu, me kriju plane, me bërë një farë lloj kontrollimi, monitorimi, apo kryen punë, apo kryen punë, po zakonisht dita nuk kalon pa i pas të paktën 3-4 takime. A është stresuese puna si kryetari komunës, sa është sfiduese? Sfiduese është e stresuese një kryetari komunës që pretendon me koni suksesëm, duhet me pas mekanizma për me ditë me kontrolu stresin, me menaxhu stresin. Që se lejon stresin me të kaplu edhe me ndikun vendimarin, nuk je sukses. S'mosh me adalë. A hi na mrena kryetar? Kryetar, a vjen halo me biciklet në pun? Po po, si ki pa bicikletën poshta? E posh bicikletën e poshtë dhe qatë veturën, ta uran, ka gjaj mirë ke. E pash mos nashta kryetari e ka ndru, tash po vjen, po s'ki faj. Qa? Po, kur shkojmë për Prishtinë me bicikël s'mund më shku. A për Prishtinë pas kërkos. Okej. Ose kur shkojmë në kund tjetër. Apo të ndodh në ar kryetar në shtek bicikleta me has me një vetur të ardh punë. Po ndodh shpesh se e parkojnë edhe zonë shtekun e bicikletave. Fix. Çashtu i pun disa raste. Ndodh edhe tjetra që në drejtim të kundërt vim me bicikleta, dha ajo ndodh. Mirë po, pi kuptoj pak a shumë se i shtegu të të më konë pak maj gjonë. Okay. Po na kërë kemi bërë për herë të para, kemi bërë qaqë sa është tash, okay. Mirë po po tash kemi zxanu pak, po edhe duhet me rritë numër në shtigjeve për bicikleta. Apo lumë basket, kryetara? Streetball. Apo, a? Ajde të kësiro. Apo dhja? Me të mes më ndot, a? Me të mes më ndot, pas era më nësë me vru ka të dush. Apo, a? Okej, okay. Opa, qërë, s'po dhja në. Qysh është tri ke kryetar? A te kjo e mesit, a? Ti kjo është më ushtru, pak, më thonë talent duesh. A ke ushtru shoma? Me bo qëto? Po, ko gja. Kore kam njështë më rritë basket i kompozë, të dhe me të vjetë, të tjesë a dhjim... A po, a? A luna, a lo, kërët... Opa! A, kërëtorë si pas këtë frym. Në ashtë ta këto njët poshtë, a? Ha? Edhe ne i kësh po vy, ka kërëtorë. Me provu njëherë... A po, a? Ti shkanë qëto kishëm gjujt pak me kërëtorën. A je fans kështo i basketbolit? Qysh nuk jam. A po? A për cil? Po jem konë sportist aktiv, basketbolist. A po, a? A lu në halo kryetar? Halo, luj. Edhe jem konë kryetari klubit basketbolit bashkimi, ku jemi bo kampion në 2018-ën. Edhe 8 vjetë jem konë nën kryetari federatës basketbolit. A po, a? Okej. Okej. Luj halo, qysh jo. Edhe rocker po. A po, a? Do me dhonë muzika se kesh të dvetë për muzikën tonë të preferume. Muzika janë e preferume, rock, klasik edhe blues. E hip-hop a ke ngu në janë kryetar? Kom ngu, po nuk është shia jame. A jo, a? Së po do më thonë që nuk o muzike mirë, se dikush e përcena ta, po nuk o stili jam, nuk o shia jame. A ke pas rini shumë aktive këto, urbanistike, ke dalë shumë? Po, kom pas, fakultetin e kom kujnë Prishtinë, e specializimin në Amerikë. Në Amerika? Normal, kërë më konë i rije, më konë sportist aktiv, kom bitë për bashkimin, po edhe hala i për cili rock koncertet dhe për qendra evropiane. Vitin e kalu mjëm konë Prag, për shembull me këshyre e Claptonin live bashkë me gruën. Okej. Okay. Në Shkup shkoj shpesh i këshyre i koncertet, edhe në vendet tjera më varsish prej bendeve, prej ofertave, prej performansave. Këti bari në i herë kryetar? Prej alkoholit veç bira. Veç bira, do veç bira. As dohon, as bari, as marihon, as raki. Se ke trathu dhe me thonë birën. Kur? Veç bira. Okej, okay. Faleminderit shumë kryetar. Na po të përshëndesim, të falenderoj për sportivitetin edhe mikpritjen që na bune. Që ka që prej me e njerës, unë jam, a është kjo bicikëll e kryetarit, a? Po, a? E zotit totaj?
Hajde, do me thonë, bicikleta me cilin vjen kryetari totaj gjithë ditë në punë. E mirë po dokët. Koka e letë, a bën pak një gjira. Shalën e në altë bre, kryetar. Në shtas vjen mërzi, veç, po e këqyrem pak, a e kinë gjendje të regullt. Unë si ekspert në gjithë fushë me ta vlerësu. Opa, koka e letë, koka e mirë po dokët. Perfekt. Albion. Fantastike mëre koka. Këthënë ju me kërën Prishtinë, unë po këthejna me bicikl të kryetarit. Po më hidhët pak në qytet me dollë me të athua në lenë kryetari mëre. Mja huazu pak. Opa, ja prisha lullën. Që ka shprej me e njerëz, nëse ju pëlqen, kontent i jam, ju pëlqej, që ka bëj, shkoni, bëma një follow në Facebook, Burim Paculli, follow nacionale videos, follow nacionale office, në gjenin TikTok, edhe nacionale në YouTube. Mos mi nalni e shirës. Fantastike njëri. Pa, film.